Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Në një kohë kur Shqipëria përballet me debatin e plagës së shpopullimit të certifikuar edhe nga Eurostat, debati i ri për të pritur 36.000 afrikan meshkuj në vit duket sa serioz, aq dhe surreal. Marrëveshja e Ramës me homologën italiane Meloni për të ngritur kampe emigrantësh nga Afrika dhe Azia në gjadër të Lezhës ishte një rrufe në qiell të hapur. Ndryshe nga herët e tjera, kur lajm i takimeve kanë qenë raportet e afërta dhe shpesh të çuditshme mes të dyve, këtë herë ka qenë kjo dakordësi mes tyre që më shumë është lexuar si vendime personale të pakonsultuara, diskutuara apo studiuara në rrafsh ekspertësh. Rama thotë se Shqipëria nuk paguan asgjë dhe as fiton asgjë përpos dashamirësisë fqinje si kompensimi borxheve të vjetra, ndërsa Meloni si një model bashkëpunimi mes Tiranës dhe Romës. Që nga deklaratat e mbrëmjes së djeshme mes dy kryeministrave, niveli i informimit publik rreth detajeve konkrete të marrëveshjes ishte me pikatore, e po aq të rezervuara ishin dhe informacionet rreth strategjisë që është menduar për të përballuar këtë situatë. Pas insistimit të medias dhe kritikave të shumta në rrjet, kryeministria zbuloi marrëveshjen e firmosur mbrëmjen e djeshme. Edhe pse Shqipëria ka praktika jo të mira në përballimin e situatave të tilla, duket se nuk është marrë parasysh as fatura iraniane, ku dashamirësia e treguar ndaj mujahedinëve në fund ka përfunduar me një kosto të madhe për shqiptarët. Ku, sa dhe si do të vendosen emigrantët dhe sa do të zgjasë ky mision? Pse është zgjedhur gjatri? Kjo valë reagimesh e qytetarëve është racizëm ndaj emigrantëve apo revolt ndaj vendimarrjeve të kryeministrit pa konsultim publik? Pse në këtë rast nuk bëhet një konsultim kombëtar, me që kjo iniciativë u reklamua aq shumë si një standard i ri për raportin mes qeverisë dhe qytetarëve? Këto dhe të tjera do t'i diskutojmë sot hap pas hapi për të zbuluar më shumë rreth atyre që kanë mbetur pa u thënë rreth kësaj marrëveshje. Sigla. Marrëveshja që ka firmosur kryeministri Rama me homologën e tij italiane Giorgia Meloni është kryefjalë e 24 orëve të fundit nga momenti kur ata dolën në një konferencë për shtyp dhe e bën fakt të kryer. Deri para një ore qeveria shqiptare nuk kishte vënë në dispozicion asnjë draft të kësaj marrëveshje. Edhe pse interesimi dhe insistimi ka qenë i vazhdueshëm nga ana e gazetarëve, si nga Euronews Albania apo dhe nga stafi i emisionit Now. Por më në fund e kemi këtë marrëveshje, këtë draft, të cilin do ta prezantojmë tani për publikun dhe unë ftoj Regjin të na e tregoj pjesë nga ky dokument. Në fakt është një dokument, jo, do doja dokumentin. Në fakt është një dokument i gjatë, prej 15 nenësh, janë dy dokumente. Është shumë i gjatë për ta lexuar të gjithin dhe të plot, por ne e kemi të plot këtë marrëveshje. Un kam bërë, kemi bërë, kjo është dhe marrëveshja, po e kalojmë me shpejtësi drafti i nënshkruar ditën e djeshme mes kryeministrit Rama dhe kryeministres italiane Giorgia Meloni. Ne e kemi siguruar këtë draft, siç e thash, është shumë i gjatë për ta lexuar. Regjia mjafton, por unë në mënyrë të përmbledhur dua të lexoj vetëm ato pika që konsiderojmë që janë më thelbësore nga kjo marrëveshje. Dhe fillimisht do të ndalem tek detyrimet që ka pala italiane në këtë rast. Atëherë, çfarë merr përsipër Italia? Pala italiane do të ndërtojë dhe menaxhojë strukturat e strehimit të emigrantëve. Roma do t'i paguajë Shqipërisë fondin e parë në shumën 16.5 milion euro brenda një tre mujori. Italia merr përsipër të gjitha shpenzimet për kujdesin spitalor sipas legjislacionit shqiptar. Italia merr përsipër kostot e blerjes së pajisjeve mjekësore dhe barnave dhe vaksinat. Italianët do të ndërtojnë struktura për akomodimin e personelit shqiptar ndihmës. 100 milion euro do të jenë të ngrira në një llogari bankare të nivelit të dytë si garanci. Këto pra ishin detyrimet e palës italiane përmbledhtas, të kuptohemi. Ndërkohë tani duhet të kaloj tek detyrimet e palës shqiptare, se çfarë merr përsipër Shqipëria. Shëngjini, porti i zbarkimit, ndërsa Gjadri, vendi ku do të jetë kampi i vend qëndrimit. Shqipëria vendos në dispozicion pa kundërshpërblim tokën ku do të ndërtohen qendrat. Policia shqiptare do të shoqërojë dhe garantojë sigurinë e emigrantëve. Në rast emergjence do të vendosen në dispozicion forcat e armatosura për t'i ardhur në ndihmë. Marrëveshja do të zgjas 5 vjet, por mund të shtohen edhe 5 vite të tjera.
Kapaciteti maksimal i numri që do të presë qëndra në Shqipëri nuk mund të jetë më shumë se 3.000 emigrant në muaj. Emigrantët do të qëndrojnë në pritje të përgjigjes për azil nga autoritetet italiane. Kostot për shërbimet shëndetësore do të ofrohen nga pala shqiptare por të paguara nga pala italiane. Kjo pra ishte në mënyrë të përmbledhur pikat e draftit të marrëveshjes mes qeverisë shqiptare dhe asaj italiane me 15 faqe. Pra ky ishte drafti. Ndërkohë e shikoni edhe një herë pra. Ky është drafti, kemi mundur të asigurojmë më në fund këtë draft. Ndërkohë unë do të ftoja edhe gazetaren tonë Rasiela Myslymaj, e cila ditën e sotme ka qenë në Shëngjin ku ka parë dhe nga afër terrenin atje, është takuar dhe me banorët dhe unë Rasiela për këtë dua të të pyes. Domethënë, a ka nisur përgatitjet në terren apo është gjithçka e paqartë dhe aty se çfarë do të ndodhë? Kjo ishte arsyeja në fakt se të fej një grup gjirimi nga Euronews, unë së bashku me ekipin u drejtuam drejt Shëngjinit, janë disa nga pamjet që kemi arritur të gjirojmë qoftë në fshatin gjadër të Lezhës, po ashtu edhe disa pamje tjera që kemi filmuar në portin e Shëngjinit. Kjo ishte arsyeja pse shkuam në fakt që të identifikonim se cila do ishte vendi, zona. Se cila do të ishin këto dy zona, megjithse u tha paraprakisht nga ana e kryeministrit Rama dhe kryeministres italiane Giorgia Meloni se do t'je në portin e Shëngjinit dhe në zonën në fshatin e Gjadrës. Dhe për çfarë zone bëhet fjalë? Ashtu siç është një pikpyetje e madhe për ne, ishte një pikpyetje shumë e madhe edhe për banorët e zonës, qoftë në Shëngjin, qoftë në... Këto pamje nga vinin, duke si një zonë ushtarake, çfarë janë ato? Këto pamje vinë nga fshati i Gjadrës, aty ku në fakt mendohet se do të ndërtohet në pronësi, pra në pronat që dikur kanë qënë dhe i kanë shërbyer repartit ushtarak, apo edhe në godina të aviacionit civil të përdorur asokoj, mi gjitha të ka disa alternativa, por ende asnjë të konfirmuar zyrtarisht, në Gjadër mendohet se do të ndërtohen kampet dhe kapanonet, nëse mund t'i quajmë kështu, në fushën e aviacionit, në fushën e Gjadrës, aty ku është një teren i madh, ne mundëm të shquajmë në fakt edhe për mes pamjeve, apo edhe në godinat që janë përdorur më parë nga ushtria. Të pyetur në fakt nga Euronews banorët e banorët, zonës, çfarë thonin ata për këtë marrëveshje të qeverisë shqiptare? Janë disi të friksuar apo të pasigurt nga kjo ardhje e beft e emigrantëve, apo se kanë kuptuar mirë akoma se çfarë do të ndodhë? Në dy grupime, nëse mund t'i quajmë kështu, një pjesë e tyre, një pjesë e madhe e tyre kanë marrë vesh nga mediat, ashtu siç e morëm vesh edhe ne në momentin që doli kryeministri Rama të jepte këtë deklaratë, kishte nga ata që diçka mund të kishin dëgjuar edhe më herët se do të ndërtojë një kamp në zonat e tyre, por një pjesë kujtonin se ishte vetëm për çështjen e refugjatëve dhe afgan, një pjesë e cilëve vazhdo në fakt të qëndroj ende në zonën e Shëngjinit. Me gjitha të, ka qënë edhe për ta surpriz, një pjesë e mirë priti, një pjesë tjetër ishte shumë kritike. Se kritike, që kryeministri Rama të ishte konsultuar më herët me ta, një zotri që unë pyeta në fakt të cilësoj edhe si diskriminuese se këtë përzgjedhjet kryeministrit Edi Rama, dhe tha që kryeministri Rama duhet i kishte orientuar dhe duhet i kishte ndërtuar këto kampe në zonat e jugut, pasi si pas ti, kjo është taktike për të dëmtuar turizmin në veri. Kritika me cilat kryeministri Rama është përballur shpesh diskriminues si në raport me jugun dhe veriun e Shqipërisë. Në fakt, pyetja që ndronë pse pikërisht Gjadri dhe unë do ta diskutoj dhe edhe në panel. Ke diçka të fundit përpara se të ndjekim reagimet e banorëve që ti ke marrë sot? Banorët, ajo çfarë do të thonë banorët, do të flasë më shumë se që mund të them unë. Megjithatë, në të dyja zonat ku ne shkuam, nuk ishin nisur punime, apo nuk dukeshin, le temi, përpjekjet e para për të filluar edhe për të ndërtuar këto kampe. Një prej pikave që mendohet se mund ndërtohet është edhe Rana e Hedhur, pra një zonë afër zonë turistike. Me gjitha të, ne vëshkuam për të verifikuar nëse do të kishte diçka në teren konkrete për të parë dhe për të zbuluar. Me gjitha të, duket se kam betur ende në kuadër spekulimesh për sa ko, as në marveshjen e bërë publike, vetëm një orë më parë, nuk është përcaktuar vendodhja sakt. Vendodhja, qoftë për portin e Shëngjinit, se ku do të vendose, nëse do të jetë i njëti skenari vën në, letemi, i njëti skenar me atë të refugjatve,
iranian që janë vendosur në hotelet pranë zonës së Shëngjinit, apo do të ketë një zonë tjetër që do të ndërtohet ekskluzivisht për ta, pasi pjesa në portin e Shëngjinit do të jetë edhe porta hyrëse, ku do të bëhet regjistrimi i tyre, do të bëhet seleksionimi, do të merren edhe të gjitha arsyet se përse ata, pra do të kalojnë të gjitha filtrat e mundshëm për tu zhvendosur më pas edhe në zonat ku do të akomodohen për sa kohë të shqyrtohen të gjitha kërkesat e tyre për azil. E qartë, Razila, të falenderoj për këto detaje që na dhe nga raportimi yt sot në terren. Unë do t'ju ftoja të ndjekim çfarë kanë deklaruar banorët për mikrofonin e Euronews Albania. Ndjekim pak. Do sjell probleme. Shëngjini, sidomos Shëngjini, nuk është një destinacion i përshtatshëm për të pritur emigranta, është një destinacion turistik i cili duhet të shfrytëzohet dhe të mirë menaxhohet për turizëm. Do prishë turizmi karet. Mos jam absolutisht dakord me kryeministrin, as me Gjorgja Meloni, ndihmoj Gjorgja Meloni atje. Do duhet të ishte pyetur, të kishte patur konsultim fillimisht me qytetarët? Të mërmendem, si duhet me pyet qytetarët? Mi promo me mosh venin plot me të huje e nas dim gjo. Po i kam dëgju tani të italianët gjitha, e mirë nuk është. Me thonë ati e dirams, shohë e ne ka jugu, mos e bjerto. Se ka siti për banë, mos e e storizin të të na. Shumë mirë. Solidaritet. E keni pritur mirë këtë lajmë? Po, po. Solidariteti pa parë. Shkëllqyshëm fare shqyrë, që është marë këtë inisiativë dhe i bjenë Afgant, janë popull shumë... Afrikanë, do jenë Afrikanë. Janë popull shumë i urtë. Edhe bjenë edhe kulturën e vetë, edhe për ne bëhet shumë mirë se shtohet puna. Shqiptar të kanikë, prej ati zëtënisë atje, të është të bjenë të hujë. Nuk e rjo, kërë e di për të punës, në zdim se në përsejnë bëtë. Mirë, këto ishin në reagimet e qarëve, ndërkohë dua të shkoj në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren Keida Kaceli nga Italia për të parë se si është pasqyruar atje kjo marrëveshje e papritur mes dy kryeministrave që pavarësisht detajeve që kanë rrjedhur, vazhdon të jetë mbështjellë me shumë të panjohura dhe mungesë transparence. Keida, mirëmbrëma. Përshëndetje. Mirëmbrëma Erla dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit ty për kohën. Çfarë si është raportuar pra atje kjo marrëveshje? Çfarë thon mediat në Itali? Pastaj do të pyes edhe për reagimin e opozitës sigurisht. Të them të drejtën, është sigurisht një nga pala e qendrës së gjatë meloniane, është sigurisht e përkrahur dhe e mirëpritur kjo marrëveshje, okay. E mirëpritur patjetër e mirëpritur, sepse në një farë mënyrë çliron Italinë nga një barre e madhe që është ajo e emigracionit. E mundonte prej një kohe të gjatë, patjetër. Ndërkohë që e majta diskutohet nga e majta që çuditërisht, pikërisht duke ardhur me premtime që nuk do ta mbushim më Italinë me imigrant klandestin. Dhe me premtime elektorale, pra jemi mësuar me politikanë që gjatë fushatave elektorale premtojnë, të tjera premtojnë, pastaj të tjera bëjnë, pa dyshim kanë gjallë çudi të madhe dhe... Kam lexuar Keida edhe shumë reagime nga opozita italiane e quajnë një marrëveshje antikushtetuese që Italia bën me një vend jashtë bashkimit e Europian, do të ketë dhe reagim ndaj tyre nga ata në parlament. Si është situata? Besoj se po, do të ketë reagim në kuvend, pa diskutim, dhe e kanë quajtur po antikushtetuese, sepse në këtë moment të gjitha marrëveshjet, Italia i bën pothuajse të gjitha në kuadër të bashkëpunimit me bashkimin Europian, ndërkohë që Shqipëria nuk është në bashkimin Europian, nuk bën pjesë në BE, sa do që demagogjia e Ramës thot pothuajse të kundërtën, pra ne jemi në zemër të Europës, pa diskutim, po në Europë nuk jemi. Nuk jemi ende, pa, de facto. Nuk jemi ende. Gjithashtu ka reaguar edhe bashkimi Europian dhe ka thonë që ne në një farë mënyre nuk dinim gjë për këtë marrëveshje. Në fakt, Keida, jo për të të ndërprerë, po kishte dy reagime të ndryshme. Nga Komisioni Europian ka patur një deklarat të zëdhënëse sot
që thoshte i kemi kërkuar Melonit shpjegime se nuk dim detaje nga kjo marrëveshje, ama nga një intervist e kryeministres italiane Giorgia Meloni për të përditshmen Il Messaggero thuaj që e kemi informuar Komisionin Europian dhe nuk kemi patur kritika, madje ky mund të jetë një model që mund të shërbejë dhe vendeve të BE-s me vendet e botës së tretë, pra siç është Shqipëria që nuk janë pjesë e Bashkimit Europian. Po, lexova që kishte deklaruar që mund të jetë një model i replikueshëm, pa diskutim. Është pikërisht pra për të çuditur se si njëra palë thot të kundërtën e palës tjetër, dhe kjo është realisht për të thelluar dhe për të reflektuar. Okay. Por Keta, dhe një pyetje, po mediat italiane, si e kam përcjell, pra, ka një draft aty se deri para një ore se ne të hynim në emision, u zbulua dhe marveshja, drafti të paktën nga pala shqiptare, po atje qarkullon, kjo marveshje pra si është pritur dhe nga mediat? Nuk kam parë të qarkulloj ende, sigurisht besoj do qarkullojnë ambjentet e politikës duke filluar nga nesër, sepse do bëhet kryefjala e këtyre ditëve, pa diskutim që do të tema dhe argumenti do haj debat, sigurisht politik edhe me palëve, qoftë ato opozitare, qoftë ata të majorancës. E qartë, dhe ne do të ndjekim këtë në vazhdim. Keda, kjo marrëveshje të paktën nga ana e Italisë do shkojnë në parlament, do ratifikohet atje, apo jo? Po besoj se po, si çdo marrëveshje që kryhet në Itali, pavarësisht se këto skema të çuditshme të bëra nëpër vende pushimesh janë thua vende pushimesh sepse mendojnë që është bërë që në gusht kur kryeministra Meloni erdhi për një vizitë në Vlorë. Unë mendoj se aty është kryer. Është ngjizur. Është kryer, por mendoj se është ngjitur në Moldovë, atje ku kryeministri i tha që unë kam motor. Më thënë, në momentin kur unë prisja një reagim nga gratë për mënyrën se si e përqafoi Melonin në publik, në një mënyrë krejtësisht të papritur, befasuar, të befasueshme. Do kisha pritur nga gratë një reagim, sepse sjellja nuk ishte plotësisht prej vllaj, dhe mënyra se si pastaj u përcoll në media, ne kemi vllazëri, Italia me Shqipërinë, kemi vllazëri prej kaq vitesh, unë e konsideroj motor të vogël, ai e ka thënë edhe në mediat e majta, italiane që janë çuditur, ka qenë në një e qartë, megjithatë për ne këtu që e njohim kryeministrin Rama, ndoshta dhe shumë përshtypje nuk na ka bërë kjo skenë. Keda, unë të falenderoj shumë për kohën dhe për këtë lidhje që zhvilluam bashkë. Erla, unë ndoshta të shtoja diçka. Po, çfarë do të shtosh patjetër? Një besoj një mendim të me rëndësi. Po. Përpara të drejtës për të emigruar, duhet kemi të drejtën për të qëndruar në vendin tonë. E ka thonë Papa John Paul në 1998 në kongresin e emigrimit dhe e ka thonë Papa Josef Ratzinger në 2013 në ditën e refugjatit dhe të emigrantit. Është shumë e rëndësishme për ne që kemi plag shoqërore të fuqishme shpopullimin, shpopullimin. Pa. Sepse sot neve e vuajmë dhe jemi azilkërkuesit me numër më të lartë pasirisë. Kudo? Që është një vend lufte, po. Në vendet europiane, pa diskutim pasirisë, ashtu siç kemi jemi vendi më i korruptuar pas Zimbabwes, ashtu siç kemi dhe linçmërinë infantile prenatal pas Zimbabwes, është, do të them, kemi shifra rekorde për argumente dhe për tematika e qartë, pra unë e kuptoj, pra ti do të thuash që qeveria shqiptare përpara se të mendojë për emigracionin në Itali apo në vendet e BE-s duhet mendojë për ata që largohen nga Shqipëria, për dramën e shpopullimit. Do të duhet të siguronte të paktën minimumin jetik shqiptarëve. Mos art më ajo kohë e komunizmit kur ne ishim të mbyllur dhe nuk mund të emigronim dhe nuk mund të lëviznim të lirë. Ky është një debat tjetër më vete të cilin ne kemi bërë dhe do ta bëjmë sërish. Keda, të falenderoj shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit.
Un po i bashkohem panelit të ftuarve në studio kam kënaqësi të kem Ergys Muzhaqin, ekspert sigurie, mirëmbrëma. Mirë se erdhe Gerd Bogdani, ish deputet, ish sekretari i marrëdhënieve me jashtë në Partinë Demokratike, mirëmbrëma. Mirë se erdhe në Nau, Altin Pano, pastor, mirëmbrëma zoti Pano. Kam Arlind Qorin, kryetar i lëvizjes Bashk, mirëmbrëma Arlind. Në lidhje Skype do të kem dhe Krashnik Spahiu, jurist. Nuk e di nëse e kam që tani. Do të kem studiuesin Ardian Dreca, gjithashtu për pak minuta do të lidhet me ne, ndërkohë dua ta nis me njëherë me Rudina Jasinin, avokate dhe studiuese e së drejtës ndërkombëtare nga Universiteti Oxfordit. Mirëmbrëma Rudina. Mirëmbrëma Ela. Meqense unë në mënyrë të përmbledhur e tregova marrëveshjen pikat kryesore, por ti e ke lexuar edhe të plot. Si të duk kjo marrëveshje në gjykimin tënd? Zërin pak regjia. Kemi një problem me audion e Rudinës në fakt. Deri sa ta reguloj regjia, unë mund të pyes pak dhe Krashnikun, nëse e kam. Krashnik! Sësha Krashniku, dakord, sa të regulohet lidhja me zonjën Jasini, regjia të lutem të më informoj. Atëherë, kam profesor Ardian Drecën, që unë e prezentova. Zotin Dreca, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kënaqësi që jeni këtu. Do të qëndroni me ne vetëm për pak minuta, ndaj dhe po e nis me ju. Atëherë, profesor, Shqipëria do strehoj një kontingent emigrantësh deri në 36.000 në vit, 3.000 në muaj. Të paktën, kjo është llogaria dhe çfarë ka deklaruar dhe kryeministria Meloni ditën e djeshme. Çfarë do të thotë kjo për ju? Në qovë se migrantët do të vinin direkt në Shqipëri, Shqipëria do të ishte në bastë të konventave që ka nënshkru, do të ishte e detyrume dhe është diçka humanitare e pranushme dhe e lëvdrushme. Por në këtë rast kemi kërimin e një eksklave, pra heqim dorë nga sovraniteti. I teritorit. Dhe këtu, i teritorit tonë, sikurisht. Këtu hynë kushtetuta dhe nuk e di a vlenë kushtetuta për kryeministin, a vlenë për këta kry komik që flasin për mirënjohje personale, në feudalizm ka mirënjohje personale, nuk ka mirënjohje në politikë. Në që se një vendimi tjilë do të ishte konsultun në parlament, komisione teknike, në komisione punet, diskutime e grupime politike me opozitën dhe gjithë aktorë. Pra, ka një pa përgjithësi. Jam i bindën se do të ashtë një flusk sa punit, se do të mëllet pa në lasgja, për vetë faktin se Gjithë kjo marveshtje dhe vetë sensi i saj është kunër tekstit unik të imigracionit italikës, është kunër marveshtjes Dublinit, regulores Dublinit, X3 regulores të 2013 të Komitetit Europian për azil kërkusit, pëse ekspozon azil kërkusin në këtë rast. Si ekspozon? Shqipëria nuk është një vend e ekspozon. Nuk mund kush dhe të vendosin se kush dhe të ketë precedens për jazil kërkuzve, për me shku direkt në Itali dhe kush dhe të parkohet në Shqipëri. Kërimi një polit i... Pale italianet pak të mesa është shpjeguar, po. Kush është ai që ka kompetenca, janë kompetenca njërzore, mi njërzore, ata që vendosin që kjo X-i do të shkoj në Itali dhe do të merret me njëherë për para një komisioni në Itali dhe kjo Y-i do të shkoj dhe të parkohet në Gjadër o në dikun tjetër. Tu kemi të bëjmë me jetë njerëzish, kemi të bëjmë me tragedia, njerëz që dalin prej tragedia, njerëz që kanë pagu skafista, që janë në dorë të krimit të organizum pandave në Verita Friks. Dhe do të kalojnë edhe herë një tragedit dytë këtu. Ashtë kunër një mori regulores, normash, normativash, europiane, italiane, dhe do të mjaftoj një gjykatës italian, i cili sa po të bëjnë një rekurs, sa po të pjapi një vendim, dhe gjithë shka operativiteti i marveshjes do të blokohet. Ndaj thoni ju që është një marveshje që nuk do të funksionoj? Nërë absolute jo, nuk do të funksionoj. Nuk do të funksionoj pëse ashte pa mundën. Italia nuk kanë gjenje me siguru funksionimin e të gjithë këtë në norma në teritorin italian. Pëse? Do të kryohet në gjadër një pol gjithësor italian me komisione, me avoketen, me gjyqtar italian, si do të marrin parasysh kërkesat, apelin e gjithë gjithë emigrantëve afrikan. Ashtë absurde, ashtë irrealiste, këtë din tjertë budavat që mos të kuptosh se këtu nuk pa asë një loj, nuk ka realiste. Në anë tjetër Shqipëria nuk është një vënd e sigur për azil kërkusit. Pse nuk është një vënd e sigur? Me e fanë,
Nuk është një vend i sigurt, se Shqipëria ka ekstradu, po e leju apel një mori gylenistash. Është drejt Turqisë ku i rrezikohet jeta, dhe kjo është dënu nga Komuniteti Evropian. Është bën vijushmëri edhe Kosova, po edhe Shqipëria. Janë nxjerr me datën 31 dhjetor nga Burgu me 1 janar, janë ekstradu, po i dhan drejtën për me bën apel në gjykatë. Për ty e ditë se Turqia nuk është një shtetë demokratikë. Po e lamë të ashtijat mori në shtetë afrikane ku ka luft, ku ka probleme. Ka një precedent ku Mbretëria e Bashkuar ka bën një marveshtë të tillë me Ruandën. Nuk ka funksionu, se gjykata e Mbretërinë e Bashkuar. Në Mbretërinë e Bashkuar e ka rëzuar, e ka quajtur antikushtetuese. E ka rëzu dhe as edhe një imigrant nuk ka shku drejt Ruandës, me cilën është firmos, është nënshkru marveshtja. Dhe i ngjason ky rast rastit të Ugandës, pra janë të ngjashëm të dy rastet njëra me tjetrën? Në shumë aspekte, po atjetër. Mekanizmi i lëvizjes të këtyne të azil kërkuzve, nga një vend, ligje europiane e thotë qartë, regulloria e azil kërkuzve e thotë qartë, vendi europian, i bashkimit europian, ku për herë të parë hyn një azil kërkus, është dhënë i përgjegjës për me siguru çdo kusht ligjore, për me dhënë një përgjigje në kohë reale, pra jo në kohën biblike, kërkesti dhe me drejtu, e meriton se meriton. E qartë. E meriton se meriton. E qartë. Deportimi ilegal i migrantave do të dështojë, se është ilegal në sensin se është kundër të gjitha ligjeve të sot. Prandaj, është e kotë, azil po azil, që do të bani në Shqipëria? Do të lirohëshin. Shqipëria është një vend që nuk do të bini edhe herë në dorë skafistave tjerë, do të paguni edhe herë. Është e kotë, në qofë se një vend si Italia, që vetëm në 2022-shin ka autorizu eksportimin e 5.3 miljard eurove armatim gjatë gjithë botës, duhet presin që të vinë në Itali dhe në Europë emigranta për shkaqet luftës, për shkaqet konflikteve. Kjo është mase normale. Në që se qoni luftën dhe nizni zjarin në shpite tyne, do të vinë dhe do t'i gjeni këtu. Pra nej, kjo nuk jam i bindur se nuk do të ketë asë një dhej, asë një për e tyne, një për e tyne figurave jo dinjitoze, që kjo kryeministra dhe kjo qeveri pa banë në gjithë këto vite, dhe vjen keq që lakohet emri i Republikës Shqiptare, dhe vjen keq që presidenti Republikës nuk marr një qëndrim, kështu është kur njerëzit janë të zgjedhur në baza partijake. E kuptoj, profesor, dhe një pyetje, pse pikërisht është zgjedhur Shqipëria si një hambar shpëtimi, dhe çfarë përfiton vendi ynë nga kjo sakrificë e madhe? Po, ju e dini se para pak ditë Franca edhe Gjermania kanë shtu, kanë vendosë shtimin e masat kontrolit në kufit e tyne. Ashtë pezullu për një afat caktum marveshja Schengenit, Kroacia, Slovenia kanë rritë masat e sigurisë në kufit e tyne. Pra, me cilin vend tjetër do të bante Rama, me Ruandën, Meloni, me këtë do të bante një marveshje të tjilë. Ruanda e Europës jemi ne, në ana politike kanë fjallën, me gjithë respektin për Ruandën. Ne Ruanda e Europës? Në sensi metaforikë. Ok, e kuptova. Për aspektin e një dobësie strukturale në trajtimin jëtë barabartë me diplomacinë europiane. Vetëm këtë sens, se ne nuk jemi ashtë lartë sa ashtë Ruanda. E kuptova, ironik, profesor. Jo dhe një pyetje e fundit, shumë shkurt. Në gjykimin tuaj, a është normale që kjo marveshje, për këtë marveshje nuk është pyetur askush po flasë për Shqipërinë, por bë fakt në një konferencë për shtypë? Po ta pyetës dhe panelin fakt për këtë. Sigurisht, kjo marveshje prek sovranitetin e Shqipërisë, e thashe dhe në fillim. Dhe sovraniteti Shqipërisë është i lidhur me atë ligjin themelor të Republikës, me kushtituten. Pra, nuk është një marveshje që vendosin dy persona, një kryeministër me një kryeministër tjetër. Pra, ne këtu kemi një nonshalancë absurde në gjithë këtë mekanizëm. Ashtë një, pa tjetër që ashtë një pazar do des mes këtyne dy individve që kanë shpallë, kanë thurë dhe kanë shpallë këtë marveshtje, mes Meloni dhe Rams, se Rama ka nevoj për mështetje, ku pëtëtojt,
Meloni është e që e mënyrë të pa përshëzume, në këtë rast do t'i hapi dera, por Meloni është një në Europë, dhe në që se Meloni dërë të rëget, tjertë në talin, për këtë, është quajtur Frankenstein, kjo marrëveshje sot. Kush e ka quajtur të tillë? Shtypi, po thëmë, shtypi progresist e Europian, sigurisht, jo shtypi që mështetë Meloni. Marrëveshje Frankenstein. Është një marrëveshje përsa i përket mekanizmave ligjore, një Frankenstein, pra diçka jo e natyrshme, diçka që shkon kundër të drejtave të njerëzit. Në këtë mënyrë nuk ndihmohen emigrantët, ato që vinë. Çfarë rreziqi është na kanosen profesor nga ky kontingjent që do vi? Në gjykimin. Rreziku i parë është se ne bëhemi çesharak. Ne nuk na kanoset asnjë lloj rreziku. Rreziku i vetëm i kanoset afrikanëve, jo ne. Pse afrikanët edhe ato që kërkojnë azil do të jenë të ekspozuar. Do të jenë të ekspozuar ndaj arbitrit të dy qeverive të cilët merren vesh në kurrizin e tyre. Ne nuk na kanoset asnjë rrezik se ata janë 3000 çuçar që vin do të parkohen aty. Po ata s'do të kenë një përgjigje për atë që kërkojnë. Se s'ka mekanizëm, është e pamundur, azili nuk merret ty çu në një hotel një vend tjetër. Nuk krijohet ekstraterritorialitet, nuk ka precedenta, nuk funksionon. E qartë. Mirënjohje personale t'ia tregojnë Melonit në mënyra të tjera, po jo me jo ty heq dorë personalitetit të territorit të vendit tonë. E qartë. Profesor, të falenderoj shumë. Ishte kënaqësi. Shpresoj që lidhja me Rudinën të jetë tashmë. Rudina. Profesori përmendi dhe Ruandën, e përmendi dhe rastin e Britanisë, që në fakt ti e njeh shumë mirë. Si precedent. Po në fakt edhe marrëveshjen e ke lexuar, draftin. Pata më si të lexoj ashtu në ditën, në fakt ka probleme lidhje. Marrëveshja që është lidhur ndërmjet shumë të ministrave. Jo, kemi një problem me lidhjen sërish regjia, nuk ngjohet fare. Atëherë, të pyes pak Kreshnik Spahiun, meqense dua ta ezauroj këtë çështje në aspektin juridik të marrëveshjes. Kreshnik, tani që e pe marrëveshjen, je më i qartë çfarë do ndodh me emigrantët? Jam shumë i qartë, ndonë se jam skeptik dhe me paraforcin ndaj dy qëndrime. E para që e shikoj të pamundur realizimin e marrëveshjes, e dyta, e cila ishte konkluzioni dhe deduksioni analizës në fund i profesorit, që Shqipëria nuk dëmtohet as pak. Pra, brenda 24 orësh, përfshirë dhe në insertet që ju i morët dhe qytetarëve në Bleshë, është krijuar një disinformim dhe manipulimi i opinionit publik, a thua si kur plazhet e Shëngjinit apo Ranës Hedhur do pushtohen nga Afrikanë. Kjo është shumë e turpshme për median shqiptare, që të manipuloj opinionin dhe duke mos i thënë të vërtetën. Në fakt, Kreshnik, po të na kishte bërë qeveria pak më transparencë, edhe media në base do ishte më e qartë. Po kur s'ka transparencë edhe ka vend për, ndoshta për pak abuzim, si që e quan ti. Për të qartuar opinionin publik, për para se të ndodhi, kjo është nuk është hera e parë, kjo është hera e tretë, që Shqipëria përpiqet bërë një marrëveshje eksterritoriale. E para është me Mujahedinët terrorist, cilët janë marrë nga Guantanamo, nga burgu Guantanamos në Shqipëri. E dyta është me Mujahedinët, pa. Mujahedinët, kampi Ashraf, në Manz. Opozitën e Iranit, dhe ende sot e kësaj dite, ata ka një enklav në qarkun e Durrësit. Tani, të dalit dikush dhe të thotë, pse politikisht, ata që kanë firmosur enklavët dhe marrëveshjen eksterritoriale në Manz me iranianët, me mira iranian, sot prezentohen si racist ndaj një marrëveshje me Perëndimin. Tani këtu janë dy probleme. O këta e kanë thjesht politike për të kundërshtuar çdo gjë që bën kjo qeveri, ose e kanë me Perëndimin dhe me Italinë. Tani po mirë, harruan këta që Italia shndroi gjithë stadiumet e veta, stadiume olimpike, në kampe për qëndrimi, në kampe refugjatës për shqiptarët, dhe jo një herë, po tre herë. Tani, dëvim tek një problem i cili është juridik. Jo më larkë se para 10 muajsh, Kosova dhe qeveria Kurti ka nënshkruar marrëveshjen për të burgosurit e huaj të cilët janë kriminel dhe vuajnë dënimin në Danimarkë.
të gjithë të burgosurit të huaj në Danimark do të shkojnë të vuajnë dënimin në Kosovë. Kundrejt një pagese që qeveria Danimarkës do t'i japi qeverisë Kosovës, e cila do t'arri deri në 200 milion euro. Gjithë kriminelet më të rrezikshëm të Europës, të Afrikës, të Azis që janë Danimark, të gjithë do meren në avion dhe do qonë në burgun e Gjilan. Si ka mundësi tani që Albin Kurti trajtohet si hero, bashkë dhe me opozitën e cila nënshkruan këtë akt, dhe si njeri integruar për atë marveshje, për të mbledhur gjithë lumin e Europës e cila ka kryer krime dhe në Danimark, ndërsa kur e bën qeveria shqiptare, kemi dy standarde. Tani të vim tek problemi juridik. E para, kemi të sigurt që nesër nuk do ndodhë asgjë, se nuk do ndodhë asgjë, sepse do ndiqet procedura e parashikuar nga kushtetuta, që do të thotë, kjo marrëveshje duhet kalojë në qeveri, nga qeveria duhet kalojë në parlament, nga parlament duhet shkojë tek presidenti, po. Ka dispozita të veçanta për marrëveshje ndërkombëtare, të cilat i parashikon kushtetuta. Po mi, dakor. A do e kaloj? I ka numrat Rama për këtë, nuk se... Po, do e kaloj, thëmë. Por, pse të mund është e paralizushme? Pse? Jo prej qeverisë shqiptare, jo. Po pse? Prej shkak të dispozitave të konventës europiane të drejtave të njeriu. Që do të thotë, nuk do buen shqiptare që do të sonohen se vinë 3.000 Afrikanë. Se 3.000 Afrikanë po t'i ndashë 30 qytete, nga 10 afrikanë për qytet i bie dhe nuk rrezikohemi nga 10 afrikanë në një qytet. Problemi është që atyre afrikanëve i shkelen të drejtat. Pse i shkelen të drejtat dhe liritë themelore të njeriu? Sepse ata ka kërkuar azil politik në një vend të BE-s që quhet Itali. Dhe çdo kalim i dhunshëm drejt një shteti tjetër absolutisht ka vendime të disa gjukatave europiane, që e hedhin poshtë. Europiane nuk e lejon, që okay. E hedhin poshtë. Mirë, unë mendoj që Rama dhe Meloni nuk e dinin luajtur politikisht. Pra po luajnë politikisht, se e dinin besoj këto vendimet e... Janë jo xhongler kombëtar, janë të dy janë xhongler ndërkombëtar. Okay. Edhe Rama, edhe Meloni. Pra, çfarë do të thotë? Rama i ktheu një borxh që ne i kishim Italisë. Dhe siguroi një avokatet mirë për turizmin, për integrimin BE. Meloni arriti një marveshje për të qetësuar situatën aty në Itali. Për të realizuar premtimin e vet elektoral, po, që do të zgjidhte çështjen e migracionit. Dhe si qeveri pra, e sigurova. Tani le të marrëzoj opozita në parlament. Po gjitha kjo del sigurisht një farsë madhe, pra na kjo retorika. Po ja do të japun fjalën pra, zoti Panu. Unë mendoj që kjo nuk do të realizohet praktikisht. Okej. Okay. Unë konsideroj që nuk do, por jo për shkak të pengesave politike, juridike nga të palës shqiptare. Mendoj që kjo nuk do të realizohet nga Italia dhe do të ketë pengesa nga Bashkimi Evropian. Ju mora disa raste, ju mora rastin e mujahedinve, ju mora rastin e ujburve, ju mora rastin e të burgosurve të dënuar në Danimarë që po vuajnë, që do vinë të vuajnë dënimin në Kosovë. Pra, ka me vjetra raste të cilat edhe me vullnet politik janë realizuar. Mirë. Po, unë mendoj që dhe vetë Italia nuk do t'i sjellin në Shqipëri. Nuk do t'i sjellin në Shqipëri. Mirë, dua ta marrë dhe një mendim nga paneli për këtë çështje, zoti Bogdani, për marrëveshjen. Shiko, marrëveshja nxjerr pak gjë. I pe pikat, të besoj, aq sa kishim përmbledhur ne, po edhe pa, edhe e ke lexuar të plot. E kam lexuar të plot në momentin që doli. Por pa i hyrë pika, sepse besoj që do kemi kohë për t'i diskutuar. Pa diskutim, se janë shumë. Kjo gjë që ka ndodhur nga dje dhe sot, nxjerrin pa në diçka shumë shqetësuese. Mekanizmat, si funksionon ky shtet i jon. Gdhihet një mëngjes gushti kryeministri i Shqipërisë ndërkohë që bën pushime me kryeministrin e Italisë dhe marrin këtë vendim. U spekulua atë, jo central bërthamor, jo uji, jo po, në fakt u përfol, energjia. Dhe faktisht pas ka qenë kjo gjë dhe kam përshtypjen edhe disa gjëra të tjera. Apo gdhihet një moment fillim në ndori, fluturon Itali dhe e përdor Shqipërinë si çifligun e vet. E përdor Shqipërinë si kolateral për PR-in dhe diplomacinë e vet. Ky është problemi kryesor. Për çështje të tilla madhore, duhet pyetur pa diskutim parlamenti dhe duhet ta marrë vendimin parlamentit, por duhet pyetur dhe qytetarët.
sepse nuk bëhet fjalë thjesht për 3000, bëhet fjalë për 36000. Në vit. Në vit. Këto janë shifrat. Italia i ka kampet sa po vjet sa bëhet. Italia i ka kampet. Mirë, nuk do rrin të 36000 brenda vitit në territor, do ikin dhe do vinë me sa kuptohet, ata që do fitojnë statusin e azilantëve do largohen. Kampi i Lampedusës në Itali është ndërtu për 800 emigrant, ndërkohë sot kemi mbi 2400. Calais në Francë është ndërtu për 2400, ndërkohë janë 1600, ndërkohë janë 4000. Pra në gjatër do jetë më shumë se sa Lampedusa e Italisë. Po patjetër që do jetë më shumë. Nëse Lampedusa mban 2400 emigrantë. Dhe problemi kryesor, dhe problemi tjetër që deri diku trajtuar është që këta njerëz vinë kërkojnë azil në BE, dhe ti po i çon në një territor jashtë BE, pra nuk ka mbikëqyrje. Në ligjin shqiptar për emigracionin dhe azil kërkuesit është shumë e qartë që një nga partnerët kryesor për vetë shtetit shqiptar është patjetër UNHCR-ja, që është organizata e Kombeve Bashkuara për refugjatët. Për refugjatët. Po. Në këtë protokoll midis dy kryeministra nuk përmendet asnjë fjalë jo më rresht UNHCR-ja. Pra kush është garantuesi në këtë rast i të drejtave të këtyre? Kjo që i gjithë problemin në fund të ditës është si trajtohet Shqipëria, si një plaçk personale, për interesa personale, nuk është thjesht për të larë borxhin, është për ta futur në borxh në këtë rast Melonin, sepse ka problemin në Itali me çështjen e emigracionit, pra nuk është për të larë borxhin atyre stadionin plot emigrant shqiptar në fillim vitit 90, sepse nuk po marrim emigrant italian sot. Nuk është si kontratat e tjera ose si marrëveshje me ujgurët, se ujgurët në fund ditës ishin 6. Meku nuk është një kamp i përkohshëm, ishte edhe një kërkesë e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe ka komplet situatë tjetër. Burgun e Kosovës nuk e njoh situatën. Por është një dhënje e territorit shqiptar, ekstrateritoriale, sepse policia shtetit shqiptar, po të lexosh çdo rjesht të marrëveshjes, nuk ka asnjë kompetencë në këtë gjë. Ka gjithë. Jo, kishte një pikë atje, jo për të rikthyer marrëveshjes dhe detajeve të saj, po ishte një pikë e cila thoshte që nëse largohen nga kampi apo nga strukturat, është policia shqiptare ajo që duhet i gjejë dhe t'i kthejë mbrapsht. Kur të kemi në rrugët e lezhës, shëngjinit, për turizmit, sigurisë kombëtare. Kur të gjenden, duhet jetë policia shqiptare që shkon dhe i merë, se nuk ka kompetencë policia italiane aty. Aty nuk ka, ka zero kompetencë. Pra aty që luftoj se Saddam Husaj që hodhi gunën në Bitela, Edi Rama ja dha me i konferencë për shtypi. Dhe e fundit që është më rëndësishmja, kur bëhet fjalë për sigurinë kombëtare, duke pas parasysh luftën sot që kanë Gaza, dhe gjithë kontingentin që janë mbështetës të Hamasit, apo aktivistë të Hamasit, apo terroristë të Hamasit, të gjithë ta njerës me shumë gjasa do të ndodhen në këto kampe, sepse është përdorë për parë dhe nga ISIS-i, ku erdhen refugjatët sirianë. Pra frika që futën element të tilë brënda këtyre grupeve, po, pa diskutim që po, dhe kjo është qëtësimi kërësor i Europës, dhe kjo është problem se po forcojnë sot kufin, sepse këta njerës do e gjenë një mënyrë për tarë, dhe kush është mënyra me thjesht në përmjet Shqipërisë. E kuptoj, ja ta marrë dhe mendimin e të tjerve, pastor. Unë, në fakt, më duke shumë interesant mendimi i Zotit Spahiu, retorika e ti e cila konkludon në fund fare, në pikën që më kujton prallat me Hirushe dhe më kujton ato prallat që në fund e gjitha ishte një lojë. Pra atë luajmë luftash. Janë xhongler ndërkombëtar, jo kombëtar, po ndërkombëtar. Pra njëra bëgër ka sipas Zotit Spahiu rolin e konservatorës, pra politikat konservatore të cilat janë tek sovranizmi, mbyllja e kufive, në qendër të fokusit politikave të tyre kanë mirëqenjen e vendit, familjeve e tjerë. Ndërkohë tjetri këtu luan lojën e Bidenit, i cili ka hap kufit përkundrejt një emigracioni, një lëvizje të hatashme emigratore, por Spahiu, Zoti Spahiu u tha në fund fare që asgjë nga këto nuk do të ndodhë sepse nuk do ta lejojnë të tretë faktorët të tretë. Në fakt, nëse ky vendim ka një shans të mos ndodhë në Shqipëri, kush është? Shqipëria dhe shqiptarët. Më kujton, më sjell ndërmend protestat mbi çështjen e armëve kimike. Jemi pikërisht përballë një situate jo të ngjashme deri diku, por me një gravitet akoma më të lartë. Unë shikoj që disa njerëz e kanë përjetuar atë si një rrufe në qiell të kaltër. Pra, ishte habi e madhe si mundoi një vendim i tillë, jo armët kimike. Tani jemi tek vendimi për sjelljen e 36000 deri në 50000. Të refugjatëve, të cilët janë refuzuar nga vendet e Afrikës dhe vendet e BE-s në Shqipëri. Por për mua nuk më rezulton si një rrufen qiell katër. Në fakt, nëse shikoni me kujdes kontekstin ton social, politik dhe demografik në 10 vitet e fundit, ne shikojmë që nga vendi ynë janë larguar 1 milion shqiptar. Teoritë të cilat deri dje
janë parë si teori konspirative kur janë trajtuar nga Zoti Goxhaj apo nga të tjerë, edhe nga unë dy vitet e fundit, që ndërkohë që vendi është populluar, ka një agent, do të vijë momenti që do të ri popullohet, do të rimbushet. Tani, ja ku jemi, përballë faktit. Pyetja tjetër që unë kam, fakt, unë shikoj që marrveshja që u trajtua këtu nga kolegja juaj, për shkak të teknikaliteteve, ishte shumë teknike, pra pam edhe dëgjuam të bëhet fjalë për numra, për teknikalitete, për logistik, çfarë merr përsipër njëra palë, çfarë merr përsipër pala tjetër, por në fakt kam përshtymin se duhet trajtojmë disa pyetje shumë më të rëndësishme. Këto pyetje janë këto. Unë thjesht po e kaloj edhe secili më pas bisedën. Këto pyetje janë këto. Së pari, a e dekurajon apo e inkurajon largimin e mëtejshëm të shqiptarëve nga Shqipëria, ardhja e 36.000 refugjatëve në vendin tonë? E para, pyetja e parë. Pyetja e dytë. Sa më të sigurt të bën jetën e shqiptarëve ky vendim? Unë këtu ndaj mendime krejt të tjera nga mendimet e profesorit nderuar i cili tregoi se rrezik tha, që janë ata në rrezik dhe nuk kemi ne. Së tretë, sa e përmirëson raportin qeveri, opozit, popull ky vendim? Sepse në fakt çdo qeveri duhet të jetë interesuar që politikë bërja saj, qeverisë e saj... A ka njëri problem këtë raportin... Unë do të kisha problem nëse unë do të isha kryeministri i vendit. Pyetja 4. Sa e përmirëson modelin e një lideri nga populli dhe për popullin në dimensionin e një lideri logaridhënës ky vendim? Pasi aktualisht ky vendim na shpërfaq liderin autokrat, prepotent, i cili nuk pyet për askënd, i cili nuk fton askënd për të pasur një debat të hapur mbi një subjekt të tillë, i cili një vendim i kësaj natyre erla do të përkufizojë. Po e bën zoti Pano me që e hape vetë këtë temë. Mos po e bën zoti Pano se i ka vdekur nervi kësaj shoqërie dhe nuk reagon më, si rasti këtyre armëve kimike që ti sapo përmende. A ju mendoni se kemi të bëjmë me një kryeminist i cili dëshiron që ti rindezi fitilin e atij nervi të vdekur shqiptarëve? Në fakt duhet më pak këtë gjë. Unë do ta uroja, por mendoj që është diçka krejt tjetër. Pyetja tjetër, sa ky vendim, sa e ruan kompaktitetin apo homogenitetin racor dhe kulturor të shqiptarve? Pasi kemi të bëjmë me 36.000 burra, të cilët do të jetojnë... Po, do të jetojnë në Shqipëri. Gra shtatzane, fëmijë... Është, ku janë gra? Ku janë gra? Edhe kjo duhet diskutuar, çështja që janë vetëm burra. Pra këta individ, ne si qenie njerëzore, jemi qenie sociale. Të mbyllësh 36.000 burra në një fshat, apo në një qytet, dhe ti mbash. Po sigurisht vetëm 3000, ndalemi këtë 3000. Po jo, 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 shumë fakt. 36, po mirë, rreziku është këtë 36 apo dakor, Leoni të gabojë nëse nuk është shumë. Pra të mbyllësh 36 mijë burra. Jo për kundërshtim. Për ta mbyllur 36 mijë. Sa rrezikon homogjenitetin e kompaktitetin ton racor, gjuhësor, kulturor, marrëveshje të kësaj natyre, sepse un kam përshtypjen se apo jam i prirur të mendoj që nëse paska pasi marrëveshje që paska dakordsinë që në gusht a ekzistojnë marrëveshje të tjera të cilat ne nuk i dimë? Dhe po thuaj pastor, të mbyllësh 36.000 burra në një kamp, çfarë do të thotë? Është bom me sahat. Këta njerëz, këta burra janë burra, janë meshkuj. Ka nevojë për raporte sociale, raporte intime me vajza dhe gra. Çfarë do të bëj? Kjo do të hapi vendin përkundrejt trafikut të qenieve njerëzore, prurjeve të vajzave dhe grave, nëse nuk do të jenë shqiptare, do të jenë vajza dhe gra që do të vinë nga vende të tjera për të qenë punojse seksi apo prostituta, nëse mund të shprehem në këtë mënyrë, për të plotësuar nevojat seksuale të këtyre individëve. A e dini ju, zonja Erla, që në Britaninë e Madhe, në Gjermani, në Holland, një nga problemet më të mëdha është siguria në rrugë? Vetëm sot, djali më kujtoi që një miku i tij angles në rrugët e Londrës është kërcënuar nga një emigrant. Kishte nxjerr thikën në përpjekje për ta grabitur, për t'i grabitorën dhe portofolin, dhe kishte prerë dhe ai ka një shenjë në fytyrën e tij që normalisht nuk mund të zhbëhet më. Tani natyrisht jo të gjithë emigrantët, janë kriminalë, por çështja është e tillë. Cilët janë, pra çfarë lloj, për çfarë lloj emigrantësh po flasim? Cilët janë këta burra, këta 36 mijë dhe fundit dhe fundit do mbyll me këtë të fundit? Kush përfiton nga ky vendim? A janë shqiptarë? Do të diskutojmë të gjitha këto, do t'i marrim një nga një, po ndalemi tek siguria, me që kam dhe zotin Muzhaqi dhe është një element delikat, pra kjo e sigurisë.
Po nuk mund të le pa përmendur e problemin e standardeve që tha dhe Bogdani. Pa. Pa në këtë rast kemi prishje të standardeve. Standardi parë, standardi mungesës së transparencës, dhe marrjes së vendimeve. Dakord, e kemi diskutuar gjatë. Ta përsëri sepse është e rëndësishëm, dhe që nuk është më çështje precedente, është çështje përsëritëse. Pra vazhdimisht si ka armët kimike, si ka afganët, si ke meku, funi dhe ke ujgurët, edhe pse shifrat fillojnë me 6, por janë më shumë se sa 100 sot në Shqipëri. Pra vazhdimisht janë çështje që në thelb, edhe si kur të kundërshtohemi tash me aktivistët e drejtave të njerëzit dhe të ligjit, përsëri të them që mund të kishim qenë dakord që të shkelësh standardi transparencës për çështjet në rëndësi edhe të prehtësie të veçantë. Për shembull që kanë bëjmë sigurinë kombëtare apo ndërkombëtare. Po aludoj dhe po them sikur për shembull të marrë çamëria. Atëherë do bëhen dhe për kepse i bën për konsum publik, po do bëhen disa vërmitje. Kurse këto nuk janë të atij niveli, pra ky standard nuk është atij. Po ky kontingjent që do na vi pra. Po më fal që edhe një standard tjetër i rëndësishëm, që prishet. Gjithë orientimin si shoqëri dhe si shtet e kemi drejt Bashkimit Evropian. Edhe përpiqemi qeveri pas qeverie gjatë gjithë këtyre 30 viteve që të bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian, pavarësisht se euroskeptikët në Evropë janë shumë fuqishëm, duke ne nuk parandihen. Pse duhet të caktojmë një standard ku në vend që t'i afrohemi Evropës, i largohemi shkojmë drejt botës së tretë, me vlera dhe me parimet barabarta, i afrohemi si kosh i plerave apo ca më poshtë akoma, ku hajde hidhni kënë mbeturinat dhe jashtëqitë tuaja, se ne jemi gati të bëjmë çfarë do të bëjmë. Jo, po një pyetje është kjo, ana pranon? Jo, pyetja është kjo. Një pyetje krejtë thjesht, ana pranon Evropa me këtë kontingjent të refugjatësh këtu? Pastor, po. Apo jo. Po merren vetëm me qasjen tonë si shoqëri. Ana pranon Evropa me këtë kontingjent, sepse nëse këtë kontingjent Evropa po e largon nga sigurisë. Nga për sigurinë. Për sigurinë. Ku doja të ndalesh apo? Un jam i mendimit që siguria jon cënohet. Pse, çfarë është ky kontingjent pra që do vi? Jan hallexhinj, apo mund të ketë brenda siç tha dhe Zoti Bogdani dhe element. Në vazhdim të rrjedhës së standardeve, si prapë kemi një standard tjetër që problematikat e vendeve afrikane nuk i kemi shkaktuar ne, edhe s'kemi se t'i zgjidhim ne. Problematikat në vendet afrikane provojnë njerëz hallexhi. Tek të cilët kur hypin ke Gomonja, ka edhe njerëz që duan të shkojnë ke kushurit e vet. Në Evropë, për një jetë më të mirë, ose të krijojnë atë linjën e vetë të një jetë më të mirë. Ka dhe njerëz që mund t'i e largu në çështje gjaku, apo në çështje të kriminalitetit nivelit lartë, si mund t'jenë çështje të terrorizmit, të krimit organizuar, të krimit politik. Pra dhe këto mund kemë pjesë e këtyre emigrantëve. Po, pa dyshim që po, sepse për ndryshe nuk do kishin gjetur rahat ke veni vet. Dhe si kontrollojnë ata? Ku do t'i kontrollojnë? Ky është problemi, sepse momentin që merren kontingjente të tilla, me sa kam dëgjuar nga intervistat e kolegëve tuaj nga Corriere della Sera, nuk është se tamam bëj fjalë për një shifër për 36.000 njerëzish në vit që do jenë stacionar aty. Jo stacionar, të gjithë se do ikin dhe do vinë. Ata mendonin kishin, si më thon, atë aludimin parashikues që do të trajtohen 3.000 njerëz në vit, sepse në muaj, sepse gjatë një muaj supozohet që do t'i marrojnë punët këtyre nga pala italiane. Po sigurisht që do ketë dhe apel, po sigurisht që do kenë edhe ato abuzimet që ndodhin, dhe shkojmë tek ajo shifra që mund mos jetë 36.000 në vit, po mund tjetë më shumë se sa 3.000 në muaj, ose stacionar më shumë se sa 3.000. Po mund tjetë më shumë se 36.000 në vit. Se ne po aludojmë, ideja sigurisht tash është kjo. E një mjegullnaj. Duke ditur gjithë problematikat me procesin e azilit edhe më njërzish, një kontingent që një bashkohëm të shtimë pastorin, që jo thjesht për nevoja biologike, që është normale që do t'i përjetojnë, por edhe për vetë natyrën e njerëzve që kanik nga një loj mbyllja apo vuajtja në vendin e vetë, që t'hapen. E ti do t'i mbyllësh akoma më tepër këtu, ato pa dyshim që do të kërkojnë rrugë hapje. Rrugët e hapje... Qëfar do të thotë rrugë hapje? Qëfar janë këto? Dunë dalin nga kampi, dunë që të gjenë zgjidhje, pra mos ngecin aty po të shkojnë atje këtë destinacioni final, se Shqipëria nuk është asherë destinacion final. Kjo do të lindë, rrjedhimisht. Pra të lidhen me krimin e organizuar këtu tek ne? Do përpiqen të korruptojnë në rast të parë personel të brendshëm, me kontakt me shtetin, pra personel shtetëror, do përpiqen të korruptohen këta. Do përpiqen të korruptohen personat e lidhur të brezit dytë të krimit organizuar për dokumenta të tjera dhe për trafikim njerëzish. Në rast të tretë, pastaj do përpiqen që të bëjnë diçka më shumë se sa rutina e një kampi refugjatësh, që është dalja jashtë.
Dalja jashtë, pastaj kalojmë ke banorët. Që thoni, në një zonë me destinacion turistik të rëndësishëm, është pika, ndër pikat më kryesore të sidomos turizmit kosovar, ku për më tepër kemi dhe zonat të rëndësi strategjike. Pra kemi portin e Rishëngjini që është i rëndësi aq strategjike, sa që paktën me Shtetet e Bashkuara kemi kohë që diskutojmë nën Z që t'u japim Qinkun e Berishës, këtë port. Amerikanëve? Kosovës, po që të bëhet me mbështetjen dhe me investimin, ose me garancin e Shteteve të Bashkuara për të gjetur fonde që janë disa miliarda dolar për atë pasport i rëndësisë strategjike. Nga ana tjetër, në momentin që ky kontingjent është në qytet, po atje çfarë ndodh? Një minutë, porti vetë është i rëndësisë strategjike. Gjadri është aeroport shtarak. Ani pse i lëm pas dore, po na hajta zhvillojmë vend që të hecim para, se Kuçova me vërtetë që mund bëhet baza aviacionit. Po pse mos e bëjmë edhe Gjadrin se e kemi gati, ose si një alternativë tjetër. Ky thotë do fus refugjatët aty a priori. Pra, ja dhe një pikë dytë strategjike e cila synohet. Dhe pastaj dalim tek turizmi që po merr një rëndësi strategjike në Shqipëri dhe tek mirëqenia e banorëve aty që do të ballafaqohen me një kontingjent jo turistik, tek i cili shpresohet fitohet në lek, edhe të shkëmbehet kultur, po tek një kontingjent që ka ikë nga sytë kamët, duke pagu krimin organizum me shumë para, dhe mund t'jen gati të paguaj në komët e për para, dhe që reflektojnë problematikat e tyre, është e pritshme të reflektojnë së fundmi, edhe në civilët tonë, në qytetarët dhe fshatarët e zonës. Mirë, e vazhdojmë të diskutim, ta dëgjoj dhe Arlindin, çfarë mendimi ka për këtë marrëveshje? Si e ke parë? Unë jam kundra kësaj marrëveshje, kam përshtypjen për arsye të ndryshme nga paneli, nga të ftuarit. Ose pak një pjesë arsyeve të mia janë ndryshme nga ato të bashkëbiseduesve. Unë nuk do të lejoj kur vetes bian racizëm, pisa për raca, pisa për pastërtinë e racës shqiptare. S'folum. Ka qenë kohën e Rajhut tretë që nuk flet njëri në Evropë për këto gjëra. Nga ana tjetër, sigurisht ka ngjashmëri me armët kimike në kuptimin e raporteve neokoloniale. Si në rastin e armëve kimike, Qeveria e Shteteve të Bashkuara donte impononte Shqipërisë marrën e armëve kimike, sot qeveria e Italisë do të imponojë Shqipërisë marrën e refugjatëve. Do të thonë, s'do guxoja kur ta quaj njëri gaz, si thua, vegeprurës. Do të thonë, kjo do ishte jashtëzakonisht e tepërt. Gjithsesi, unë jam kundër kësaj marrëveshje për disa arsye, dhe kryesorja është kjo logjik neokoloniale. Që po ta studiojmë çik historinë e Shqipërisë, ka të bëjë disi edhe me marrëdhënien e Italisë me Shqipërinë, se ne kemi pas marrëdhënie gjatë shekullit 20 me Italinë dhe jo gjitha rastet kanë qenë të jetë miqësore. Mund ta nisim edhe që nga traktati i fshetit Londrës i 1915-s, të luftë e 1920-s, të pushtimi italiane të shumë çka tjetër. Pra, nga ana tjetër po të lexosh geostrategët italianë konsiderojnë shpeshherë Shqipërinë si vend aneksi tyre, më si vend e themi në patronazhin e tyre, që mund të jetë interesante për italianët, por duhet të jetë interesante për ne. Ne duhet të aspirojmë këtu do të jemi një vend sovran edhe të pavarur. Ekstraterritorialiteti, më fakti që brenda Republikës së Shqipërisë, nuk do vlejnë ligjet e Republikës së Shqipërisë. Nuk do operojë administrata dhe policia dhe ushtria e Republikës së Shqipërisë. Po do vinë policia italiane. Është problem po ashtu i madh. Nga ana tjetër un kam përshtypjen se një marrëveshje e tillë, një far kuptimi do ta amnistonte qeverisjen e Zotit Rama, jo vetëm nga ana e Italisë, por edhe nga ana e Bashkimit Evropian. Do marr dy raste këtu. Marrëveshje disi të ngjashme që ndodh ka ndodhur me Tunizinë dhe me Libinë. Sigurisht, ndryshe nga Shqipëria, ato janë vende ku refugjatët kalojnë, domethënë. Shqipëria nuk është ky rast, domethënë. Kur kalojnë nga Libia, qeveria italiane u jep para atyre pushtetarëve libisht, janë njerëz turit e tiranit, janë aty ka luftë civile, s'nuk bëhet u jep para dhe mbështetje qeveritarëve autokratik të Tunizisë. Për t'i mbajtur ata njerëz. Për t'i mbajtur. Po ka bërë marrëveshje. Ajo çfarë kam frikun është kjo që Bashkimi Evropian do ta tolerojë mungesën e demokracisë në Shqipëri, mungesën e rendit ligjor, shtetin drejtë. Do mbyllë një sëmi që ne ndërmuam ka zemër gjerë. Ne le të themi të mbajmë refugjatë. Ne do të psojmë nga indirekt nga pikpamja e deficitit demokratik. Nga ana tjetër, sigurisht, rrugtimi i Shqipërisë për Bashkimin Evropian ka ngjecur, është shumë i ngadalë, dhe me sa duket zoti Rama kërkon një korsi preferenciale, që ne të afrohemi me Bashkimin Evropian, por jo se e meritojmë. Jo se bëjmë zgjedhje të rregullta, të ndershme, të lira, jo se kemi rend ligjor, jo se kemi gjithçka tjetër, po sepse një farë kuptimi kemi bërë këtu ujdin. Ne, si thua, ju zgjidhim pushtetarëve evropianë, le të themi këtë racizmin e tyre ndaj tuajve, themi as punë të pista po i bëjmë ne për ju, ju na falni edhe na jepni këtë korsi, le të themi preferenciale. Tani nga ana tjetër, unë për një moment dua ta shoh situatën nga syt e më të dobët fare. Mbasi nuk është popullore kjo, po them, po dua ta shoh nga syt e një njeriu që niset nga Afrika, nga Nigeria.
Dhe nga vende ku ka luftë civile, ku ka kriza ekonomike, ku ka uri, ku që nuk ka. Dhe nisë nga i fakiri drejt Evropës, prendimore, që të shkojt e kushurin, që të punoj, nuk besoj që një pjesë e konservushme vinë për të bëjt terrorizmin. Dhe edhe studimet e terrorizmit, terroristët e ISIS-it, zakonisht janë njerëz, janë brezit tret në Evropë. Dhe janë niprit e refugjatëve dikush. Kanë qenë njerëz dhe themi me pasaporta të Bashkimit Evropian. Nuk janë këta fukaren që... që do nga vinë ne. Edhe po prejnë dhe përdhunime. Shumisë të dërmuse përdhunime dhe në Evropë bëhet brënda fare fisit. Nuk është i huaj shqiptari, thoshin dikur, vjen Itali, po na përdhuron gratë italiane. Nuk është kështu. Nuk është as afrikani, nuk do vi as afrikanit na përdhuron ne. Ka qenë një libër një gazetar italian, thoshte dikur ai, kur shqiptarët ishim ne. U referoi italisë. Duke se do vi koha të shkruajmë edhe ne kur afrikanët ishim ne. Do ta shohim çik këtë gjë me më shumë humanizëm. Pra ky njeriu niset nga Afrika. Dhe kur nisë nga Afrika paguan nga 2.000 deri në 10.000 euro trafikantëve. Për të arritur, për të hypur në një anije, apo në një... Gomone, le themi nga Libia, apo ndende nga Tunizia. Po pati fatin e keqen, bajnë ca konë Tunizia, rajnë, që nuk i bëjnë, hyp në Gomone. Le themi, drejtohet për Itali, të shkojt e kushurin të vetë, base aspiron, shkojt pas e në Francë, Gjermani, të gjithë kun tjetër, e kapin fatzion, dhe me gjithse porti më i afërt është porti italian, në shkeljet konë vetë ndërkomtari, thonë, do bësh edhe 2 ditë gjiro për të arru dhe në Shëngjin. Pra, porti ku ti do shpëtosh, si pas konveja ndërkombëtare, dhe porti më i afërt, që thot porti italian, a di thonë, prit, thot, pas e ti që tali do të qëmë Shqipërin. Dhe këtë do vinë një vënd, ku nuk do të shkoj, një vënd që ka shumë gjashpëri me vëndin nga ku është nisur, një vënd ku njerëzit arratisen nga këtë vënd, sepse ka varfëri, padrejtësi, korrupsion, një mi i gjëra, dhe thonë, ti do rrish këtu tani. Më kupton? Dhe çdo bëj ky njeri, pasi ka argjuar nga 2000 deri në 10000 euro dhe është torturuar. Po i mbetën ca euro, më shumë do thot, a ka trafikant këtu vendas që të më shtyn drejt Kroacisë? Që të çaj kufirin, që të bëj gjithçka. Pra, shikoni se si, le të themi këtu, ata që marrin vendimet pa pyetur njerëj, krijojnë një problem shumë të madh, krijojnë problem për ata që vinë, krijojnë problem për komunitetet vendase, krijojnë problem, një me një probleme, për diçka që po e them edhe një herë, nuk është përgjegjësi. Tani unë një pyetje kisha për zonën qore, një do ta bëjmë Shqipërisë. Republika e Shqipërisë ka detyrimin, siç u tham edhe më herët, që ata që vinë kërkojnë azil në Shqipëri. Pra, vjen dikush për shembull nga Siria, thotë në Siri rrezikohet jeta. Do të vinë Shqipëri. Republika e Shqipërisë ka detyrimin i jap azil dikujt. Problemi është që asnjë njeri nuk do të vinë Shqipëri. As shqiptarët nuk duan të rinë Shqipëri. Ky është problemi i madh. Ne nuk kemi vend i zhvilluar, nuk kemi vend demokratik ku njerëzit nga gjithë bota duan të vinë këtu. Nuk i mban njeri me zor këtu. Imagjino, kush do i mbajë me zor qoftë 30.000 afrikan këtu. Ata në momentin u duan të ikë. Tjetër për ata më mirë kthehen në vendet e tyre. Se sa të rrinë në një vend ku po punove paguash 200.000 lekë vjetra, ku nuk ke drejta, ku nuk ke shumë çka tjetër. Dhe mos harroni diçka. Italia kësisoj. Çfarë bën? I çon refugjatët në një vend ku do të jetë larg mbikëqyrjes së drejtësisë italiane, së institucioneve italiane, të organizatave për drejtat e njerëzit. Pra, i çon në një vend ku them nuk ka asnjë ose nuk kemi treguar në një standard të madh të respektimit të drejtave të njeriut. Prandaj, për mua është e rëndësishme që ta kundërshtojmë këtë marrëveshje nga pikpamja e dinjitetit kombëtar, e sovranitetit të Republikës së Shqipërisë, të detyrimeve që Republika e Shqipërisë do të kishte ndaj refugjatëve sikur ata të zgjidhnin Shqipërinë. Pa të vinë strehoshin Shqipëri, por nuk duhet në asnjë rast të bijmë racizëm. Nuk duhet të bëjmë të tjerëve me fjalë atë që të tjerët na kanë bërë ne. Më kuptoni? E mbani mend kronikat e lajmit italian vitit 90? Po, si. Si ishte shqiptari aty? Si e portretizoni shqiptarin si përbindësh, si prodhunues, si vrasës? Edhe deri vonë Moskë deri te vitet 90. Si ne për të kundërshtuar diçka që duhet kundërshtuar, duhet të jem në nivelet të racizmit. Kjo mua më shqetëson bashkë me marrëveshjen. Edhe mënyra e gabuar e kundërshtimit. Mënyra e duhur e kundërshtimit është kjo: të ruajm sovranitetin ton, pavarësinë ton, dinjitetin e shtetit ton, të kërkojmë llogari për mungesën e transparencës dhe gjithçka e tjetër. Ja do ta shohim se sa do ta krijojmë. Pastor, të lutem, ka vetëm diçka. Po. E vazhdojmë në pjesë të dytë bisedën dhe më shtruar dhe duhet shkojmë në një hapësirë publicitare. Që të mos të ta ndërpres bisedën. Jo, kisha një replikë me zonën Qore. E ke shkurt replikën. Pas reklamave më mirë.